derisa inkosciencia të bëhet koshiencë. Subkoshiencia do vazhdoj të na drejtojë jetën dhe ne të quajmë fat. Derisa inkosciencia të bëhet koshiencë. Subkoshiencia do vazhdoj të na drejtojë jetën dhe ne të quajmë fat. Derisa inkosciencia të bëhet koshiencë. Subkoshiencia do vazhdoj të na drejtojë jetën dhe ne të quajmë fat.